Edhe këtë sezon, bizneset e Vlorës do të përballen me mungesën e punonjësve vendas. Kuzhinierët, kamarierët dhe sanitarët janë pozicionet që kanë mungesë në punonjës. Të them të drejtën, edhe stafin që kishim vjet nuk e kemi të angazhuar si vjet, sepse kanë lëvizur, ka ikur dhe kemi problem si për stafin profesionist edhe pra të thjesht. Në momentin kam kamarier, kam sanitar edhe një ndihmës kuzhinier. Është problem që duhet zgjidhur sepse realisht për gjithë profesionist është pak e vështirë për t'i mbajtur nga ana jonë sepse ne mund t'u ofrojmë punë për 6 muaj, por të paktën duhet bashkëpunimi me shtetin. Ato 6 muaj të tjerë, të paktën punëtor t'u japë një ndihmë, një asistencë. Në këto kushte, disa kanë marrë punonjës nga jashtë vendit. Aktualisht ne kemi 4 tuaj, janë 2 polak, domethënë që janë menaxher, domethënë për gujdat e hotelerin. Dhe dy janë punojnë turq, domethënë që janë në shërbim të akullores. Darja e parcelave të plazhit është një ndër problemet me të cilat po vijon të përballet sektori i hotelerit-turizmit, edhe pse gjithë procedura është rregulluar me aplikimet online, ndryshe shprehen bizneset. Nuk janë ndarë akoma nga ana e bashkisë. Shoh këtu një mosmarrveshje midis Ministrisë së Turizmit dhe bashkisë, sepse Ministria e Turizmit i ka të ndara me parcela. Po që në fakt nga ana e bashkisë nuk është asnjë gjë konkrete, domethënë që ti marr njerëzit dhe ti vendos gjithë secili në parcelën e vet. Ndarja e plazheve ka shkaktuar jo vetëm pak raste përplasjesh mes bizneseve, ndërsa sezonin e kaluar 4 persona u vran pas përplasjes së dy familjeve për këtë problematikë.